Ankeleda, că nu am în Ankeleda, Ankeleda mai emoțion, Ankeleda. Ankeleda. Așa, Ankeleda. Așa, am în film, Ankeleda. Aș curt mi-a fir mirë vet. Sa fi, lehet gjallin, haj krakolla, qashtu qush. Hajde, diçka dolem të imitimit, hajde diçka të lirit për shemë. Me imitu i lirin, ha? Pa të imitimit, aktore nuk uzem, mës me dit me imitue. Djelin s'kena të përpora kuku, djelin përpora që atë, mës më... Ole sali, ole se zbojnë pullat vë. Në mës tua i kam qëndruar, e jam duke u përveluar, dhe te digjem, digjem dhot, e dëshire kam sa mot. O azjarit nuk i druhem, dhe kur dua që të shuhem, do të digjem dhe dëshirë, sa të mujt ju ndrime mirë. Edhe herë. E a pushtre nona, a pushtre ti? Po nona me gjithë djallin e me... Njoni me gjithë djallin në shfaqe nuk shkojnë, familjarizëm. Në shfaqe nuk shkojnë, ty të morin, ashtë nona nuk korel aty. Ka, ka... A pjaja për edhe një dishkajt? Sa, kishin qenë njëherë dy plaka. Fa, dy plaka. Po, edhe bisedonin bashk. Bisedonin. Për djemë të tyre, edhe u tha, pyti njona tjetërin, tha, sa djemë i ke, tha, i kam dy. Aj. Pa i ke të rritun, tha, të rritun janë. Po, a kanë kryna i shkolla, po, tha, njoni është doktor, tha, tjetëri është dirigent. U sa mirë kjo doktori, tha, po, kjo dirigent i që është? Tha, kjo është me atë shkopin që i drejton ata. Tha, këti si pas ka shku shkolla. Shafi! Ai lezet si mos shkallza. Shafi, ai le ta lëun kryetarin e komunës, a mundet? Hajde. Hajde kryetari, hajde kryetari. Je kryetari i komunës. Po, hajde. Koncentrem. Dasha se jas pas ka sheter, hajde. Ne në këtë mandat do të shtrojm 100.000 kilometra asfalt. Ha. Do të arrisim buxhetin e komunës për çikash më shumë. Ta vrov zoti. Vro. A tash që tonë çajet të bokshtë. Çe, çe kryetar të ke çu të thon, çka? Ke to, nuk ka ke kryetar. Ky çka ka premtu i ka bë, mos të tarrosh çka ta rrosi. A vëshë? Se është deja që kjo për kjesha për planë që kështë dhe. Hajde, Gjolian. Je pjalla na i rëthonë kënë me lu, hajt. Për shemëll, për shemëll. Hajt ato. Kjo është qysh. Enkola, enkola. Se që ku pas njetë me morë një kësibre me të ruë. Se dhe kjetë në emisim e konë qështë. Hajde, Gjolian. Hajt, kola. I kanë nga Kosova, forsa dashurova, i mjeri unguta, unguta. Se më falesh mua, dhe fem se të dua, te uta, te uta, te uta. Dhe Gjolian, mirësht, mirësht, bravo, bravo. Mirësht, veç, bëm adhe një herë, për mësë ma bët, qatë vibrinin, hiqe, qatë vibrinin veç me dur, adin. Shailen, shailen. I kën nga Kosova, për së vda shurëva, i njeri unguta, unguta. Palizje, për nënë. Ha? Unë palizje, palivizë. Pa kështë është në këtërën, për që apëm këtë si dresh këtë? Kështë kë Si jem gjetëllmini. Ja me kërgjë. Se po të përkërgjë të ashtë ta marrë që ta. A di shka? Këpa shka pa jatë me aktrim me kejtë zdu mu bartë, zdu, hiq, hiq. Hajt për shpije. Hajt për shpije. Hop, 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 hop. Hajt për shpije. Shafi. A të bëna gjetëllmen. Kjo të rpijan kësansle, kur heqa. A shkojmë se tash a i djali li bëka t'jen shpe, hajde. Njësi... Njësi naimi, dhe më stanin, ja për t'u e di që s'lesan, krejt. Ja unë kërë për gjoj të shikëzë për të ti. Kretor, që shie? Mirë, son. Që shë komuna juaj? Mirë është komuna juaj. Në komunën juaj, son, njërë zhjën të pënsuar? Zhjën të pënsuar... Shkabre për kesh një ha për vetë një rinë si njëri? Fërë, kretor? Zhjën të pënsuar ma pak se që ka pas në socializum. Qa? Jemë në thash qa përnujnë, se të shërin e di. Qytetar, qytetar, të punësuar. Të lundë për ato që ta... Këta shumë ma shumë janë të qështë të vërteta, këta që janë të punësumë shpe që rrinë. Të lundë për ato që ta marë që ta përnej pi... Unë e ma, a ke mona e di këtërën që po milëshën që shtu arë? Fa!
e kryetar të lumë për ato që tha më herët, që punon pikë 4 deri në 5 në pol, e ato pol çka vin, çka thyen te ti, për shembull. Kryesisht kanë kërkesa. A pse ti dihet se politikan si gjithë herë përgjigjen dyqysh ti për akulla? Direkt më rathuaj çka thyen më shumë. Po direkt ata vijnë, direkt ulën mas pari edhe... Mirdita, po, ta për tanë njëre që lirë njëtë, mirdita. Natyrisht, kush je, tek je, i shënoj me rend, javë shënoj një numër telefonit. A ta shti përqyre si doktora? Po, që ashtu di që? Thank God, God. Që kjo dur, ngëm, si përqyre në sabapë, dhe në dura. Ja, pëmpihet krejt. Ta është gishti që kë, kë nuk pëmpihet krejt tankin, a gishti ka mes të madh, gishti po, gishti ka mes të madh, s'pë di që është kretor, veçëm kruhet për funi, a që të kuft atje, më dridhet, a që ka një hërë në nolin rrime 3-4, që a thumër e që kanë dyth? Ja, anë kjesa interesant e akim. Me ta rrit rrogën pak, nisin me t'ka përcy. Unë jem penzion, vëllat, s'kisha rrit penzion. Po s'kisha rritë penzioni 40 evra. Diagnoza është ajo, a terapia është rritja rrugës. A, peshe, që e taktori. A, brave. A para buka mas buke kje? A para buka mas buke? Masha balantes. Në fund të mujë. Në fund të mujë. Në fund të mujë, dhe me thonë ke vjetë ka mas buke, se me kujtë në morë mjëllin e. Se të në mujë, ojen ke lejt dollat, o është këku. A, gjesh, të tamë, gjesh. A, je mirë? Gjesh, më ka thënë. Po, ka një kompë të mirë më përgjën shumë. Qështë si jeni ju nga qameria? Mirë. Jeni mirë? Familje si e keni? Mirë. Ju si jeni? Si qëndërëni? A, sa bukëri. Ullur jam për momentin. Ullur jam për momentin. Ja, po që ullim të a kesh budalitën e ani jo më ullim për... Qa, po më në nënë kësë kina budal, nuk e vrejna, a jo ullin në koma? Hade, kuj malë, këtë një manjëri janë koma ullën. Më pyet e si qëndron për momentin, unë të shumë. Ja, si qëndron kështë me familjen, burin, jalin, qika, vajzë, a, për bëkëri. Paj, Sofi, është kopa këten kulla atje. O, kulla, jo, më në kërënqim. Kopa i mava, për shësë, ma, ma i shumë. O, ma shala pas kështë. E, Sofi, jo, e, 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 Kështë ja që ta dorë në nkelejt e zvalohi, kërët. O, dollat, dollat. Qështë je, bre? Mëshe, mëshe. Mëshe se kena bëllë që si për nabinë, vëllohi, kanë qëllu djelët atje. Mëshe, që të shumë se ka me vëzit, ej. Përna, që palo, ma shte që dyna e që je mjekrën. A për i do këtë kryetar që ke mjekrë që aje rruga në gilan që është një në kalinë? Që është shtru me kuske. O që shkjesh për mirë. Nare shte, të resim, jam mirë e paske. Si që ndërën ti? Një duhet i mirë me lirë. Po thret na imi me shku. Ale Shafi, Shafi. Po thret na imi me shku. Ate me në falë të më kalëzëm ku për në thret na pëta. A ke na imi djolli jam e më kalëzëm ku shkeje kur mja? Mos e shkjellë shumë atje, burë 2 metra i malë. Ha? Ja, di kung fun pasha familjen me 2 potezat a qënë stokë që ta qënë. Na i hetë piti aprite ta. Noj? Hetë, po. Ha? Kur ashtë? Më s'kesh me se seriëzën që hamon për pëkesh? Seriëzën të bërë pyqen? Po, unë kom dalë me albumin tim Matri këto ditë. Ur, këtë do kështë me thonë përdure këtë dalë me albuma? Bashk. Albumin sa kongi ka? Ka disa kongë, ka potpori. Ashtë album ju taj lirë se përfullë si për të hujnë albumin? Imi. Oj, djenë morë, që dhe flekë të krihënë me krohen zi. Paj, Sofia, a dhe më të vëmë, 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 a dhe më të v